Që kemi Grishën. Okay. Me Sarën, Lorin, Arbrajdarin këtu. Pa. Dhe bashortin e ti, një fund në Paris, mos gaboj. Po. Kjo është mas Big Brother-it vjetë që mos gaboj? Po, mas Big Brother-it, po e kemi si tradit, që marim Big Brother-in duke qenë zash një punë e lodhshme shumë e male. Ikim dikon edhe shkudemi gjithë bashkë. Po jo gjithmonë Paris, se varet se si. Jo gjithmonë Paris, po varet. Unë të them të drejten, Manush, personalisht kam pas një fat tjerë zakonshëm që në gjatë gjithë këti projektit kaq të mal ambicioz të kam pas në kra Lorin dhe Saren, pa tjetër që ka qenë një qelë suksesit edhe pra një atyre, mbështetje atyre. Unë, po të aveshre, kemi pas revolucion e mënyrën se si gjiroj, me s'ka i kam teknikisht dhe unë vetëm kam pas nevoj ta mendoj dhe nga Lori dhe Sara është plëcuar shdo gjë për të bërë maksimumin e mundshem. Dhe faktikisht si Lori dhe Sara ka në edhe avantaj dhe i disavantaj në profesionin e tyre, se në përgjithësi njerëzit gjithë matit i bajnë me babajnë e tyre që ka qenë gjenial. Por unë i kam thënë dhe Lorit dhe unë jam nga ta që pavarësisht se i them e ke sfiden shumë të madhe me babajnë. Nëse unë për shkak të babait tim e kam sfiden, mund të bëjmë më mirë se kam më të lehtë. Kjo ka shumë të vështirë, por kam thënë që ju do jeni ata që do ja kaloni atij. Gjasat janë që duket sikur dhe me këtë jemi në rrugën e mbarë. Dhe me këtë që po shikoj, janë afru shumë dhe për le pak dhe këto e kalojnë, sepse vërtet që po bëjnë një punë të jashtëzakonshme dhe po punojnë me shumë zemër dhe po ti shikosh ne, vetëm kur vjen darka në orët e vona, shkojmë me flame tek shtëpia tona, sepse ne fjedhojmë që me kafe në mëngjesit. Në fakt, dhe ham këto edicion, këtë produksion po, si vjeqëm, po, ne ju shifnim gjithmonë, po, ishim blerje të gjata, të stërgjata, po, dhe këtë grupe kema parë gjithmonë dhe vjedhë. Këtë grupe jonë, dhe këtë produksion jonë, nëse nuk punohet kështu është shumë e vështirë. Pra ne kemi ëngër bashkë, kemi ne, kemi qëndruar deri vonë, kemi qenë dhe ti nuk e dalloje që është Lori që është CEO, a jam unë, a është Sara që është producentja, a është Arbana, pra kemi qenë gjithë si një trupi vetëm dhe prandaj ka ekzistu gjithë këtë perfekcion në këtë Big Brother dhe s'mund t'i ki pasan dhe i gjë për Arbin. Arbin normalisht e kam mikë dhe kemi po bëm 2 vite që punojmë në Big Brother dhe është në gjenial në dhojnë e vetë, por pavarësisht Big Brother mendoj që është një nga djemë të rinë, moshen e ti që ka punua më shumë se çdo njëri tjetër. Në këtë moshë, besoj që ka të ri që ka bërë kaq shumë të mira, kaq shumë punë me fondacionin e tij fundjavë ndryshe dhe është për tu përgëzuar për këtë gjë. Grish, të falenderoj për këtë bisedë. Gjithë publiku po zihen nga divani me këtë pyetje që unë do ta kursej ty. Po Big Brother i radhës, po s'ke të drejtë përgjigjesh fare. Okay. Se ata duan të dinë gjëra, po rirat, shijo dasmën dhe pushimet, okay. Se ka kohë për Big Brother i radhës. Grish, okay. Faleminderit. Faleminderit, Manush. Sukses edhe për dasmën.